Një ditë do martohesh me mua, Donaldi dedikon Borës vargjet romantike, konfirmon rikthimin me moderatoren. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Aktori Donald Veshaj dhe këngëtarja Semija Upaj janë pajtuar. Këtë e kanë nënkuptuar me faktin se kanë nisur që ta ndjekin sërish njëri tjetrin në rrjetet sociale. Edhe gjatë intervistës në emisionin e aktorit, Semi tha se kishte qenë ajo që i kishte shkruar e para Donaldit pasi kishte kuptuar se nuk kishte qenë mirë pas daljes nga Big Brother VIP. Megjithatë, thyerja e akullit lë vend për dyshime pasi vjen në një kohë kur Donaldi dhe Bora përfliten se janë rikthyer së bashku. Ndonse nuk kanë konfirmuar asgjë publikisht, ata janë parë shumë të afërt në eventin që u organizua pak ditë më parë nga Valdrin Sahiti. Sa kaq, Semi këndoi mbrëmjen e djeshme në emisionin dhe këngën Mos u kthe, për të cilën pranoi se flet për historinë e mikeshës së saj, Borës me aktorin e humorit. Mirëpo në një moment, Donaldi e fton që të këndoi këtë këngë në një version të ndryshuar. Teksa interpretonin këngën Mos u kthe sipas versionit të Donaldit, në një moment Donaldi thos se një ditë do të martohet me moderatoren. Ndonse nuk përmendi emrin e saj, ai nën kupton këtë duke thënë se janë të dy lav. Qiti krejt në tavolinë, krejt të mirat që mi din kur gjo mrena mos leti. Emrin tim thuaj se sot, jepi ti bërtit e fort. E di që mdo mas shumë ti në bot. Ai di si është me uzju dhe me ugzu që je këtu, mos u nxe, mos u mërzit për dy komentet këqia që ti ke. Mos u nxe se jam me të sjell gjitha kujtimet që më le, para syve të botës të pash, më të bukur s'di a ka. Si mund t'i jesh ti kaq me fat, gojën mbyllur nuk do ta mbaj, emrin tënd do ta përmend. Do të bëj tahu aty ku më dhën, a e di si është me uzju dhe me ugzu që je këtu, ti një ditë ke me u martu me mu dhe në dasmë do të këndojmë këtë këngë, a si qën ka kjo dashnia për me mbyt kjo ndjesia, jemi të dy nga labëria, do të ketë lezet dhe pleqëria, këndojnë ata. E po në kokë të beqarve tani. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.